2015 është një vit zgjedhor dhe zhvillimet kryesore të këtij viti do të lidhen kryesisht me procesin e 21 qershorit. Në këtë zgjedhje pritet të zbatohet për herë të parë harta e re territoriale. Dhe nga 309 komuna e 65 bashki që vendi ka pasur deri më tani, shqiptarët në 21 qershor do të votojnë për të zgjedhur vetëm 61 kryetar bashkish. Por edhe pse në fund të vitit klima politike u duk sigur u qetësua pas kthimit të opozitës në kuvend, emiratimi i rezolutës konsensuale, procesi zgjedhjeve lokale pritet shoqërohet me tensione të forta, pasi opozita e ka bërë të qartë se me këtë hartë nuk mund të bëhen zgjedhje. Pavarësisht vendimit të gjykatës kushtetuese që lanë fushi hartën me 61 bashki, deklaratat e demokratëve deri më tani kanë përvijuar një qendrim të opozitës që shkon nga bllokimi i zgjedhjeve tek bojkoti i tyre. E ndërsa zhurma për zgjedhjet është fokusuar tek harta e re territoriale, ende asnjë prej kampeve politik nuk e ka përzgjedhur kandidatin me të cilin do të kërkojë fitore në bashkinë më të madhe të vendit, në Tiranë, edhe pse në media janë përfolur disa emra kryesisht në koalicionin qeverisës. Ky vit do të jetë një test edhe për qeverinë për të parë nëse reformat me kosto elektorale si aksioni kundër vjedhjes energjisë apo kundër ndërtimeve pa leje do të vazhdojë të realizojë edhe në prag të zgjedhjeve apo do t'i dorëzohet tundimit për të marrë sa më shumë vota. Me fillimin e parlamentit në 19 janar, majoranca e opozita duhet të tregojnë se konsensusi 24 dhjetorit mund të zgjas për të festave të fundvitit dhe pika më e nxehtë e debatit është dekriminalizimi i parlamentit dhe institucioneve të tjera shtetërore, çështje për të cilën asnjë prej palëve nuk ka artikuluar asnjë ide se si mund të realizohet pa prekur të drejtat themelore të sankcionuara në kushtetutë. Tashmë që opozita është kthyer në kuvend, pritet që demokratët të zënë vendet e tyre në komisionin e posaçëm për reformën në drejtësi. Një reformë që përgjatë vitit kaluar u vendos në qendër të fjalimeve të figurave kryesore të majorancës, por që përveç tryezave e deklaratave mbushur me premtime, ende nuk ka nisur. Dhe tashmë që euforia e marrjes së statusit të vendit kandidat të shuar në skenën politike, në vjeshtë Shqipëria do të presë progres raportin e Komisionit Evropian, por as edhe më optimistët në qeverinë shqiptare nuk presin që këtë vit Komisioni të rekomandoj hapjen e negociatave për antarësim.